loja ju pret me njerë pas intervistës. Mirë mëngjesin deruar, si jeni? Yes, Gonja, mirë mëngjes, si jeni, a jeni mirë? Jemi mirë shumë, si ka njës dita për juve? Fantazi është pat djelë të unë të tofë për dalim nga ditë tjera, po super, shpresoj e njëjtë edhe për ju. Në fakt, i shohim çdoherë temperaturat edhe në Tetovë dhe në vende tjera të Maqedonisë së Veriut, po ashtu edhe të Shqipërisë dhe Kosovës, dhe kemi një ngritje graduale të temperaturave. Kështu do të jetë edhe Tetova, edhe sot, edhe nesër dhe në vazhdimsi. Me zinar kjo pranvera avonuar. Shqitirë ma në fundë se kemi mardhef që u them të drejta. Mirë, do të flasim për jetën tënde, një lifestyle shumë ndryshë, ndoshta mënyra se ju se zhvilloni edhe profesionin, si paraqitni edhe ato hobit apo pasionet tuaja, edhe në TikTok ju bën edhe më të dashur për audiencën, edhe më të veçantë në mënyrën se si ju paraqiteni në publik. Gonja, shif, unë nga vitit 2012 deri në vitin 2018 kam jetu në Stambol, dhe atje jemi marrë me jetën studimore, po edhe me aktivitetet të ndryshme. Dhe në konkur, kom qenë une në Turqie, kom pasë se Turqia në atë kohë ka qenë edhe vazhdojnë të jesë një ndër faktorët kryesorë në botë. Edhe zhvillimin, edhe përparimin që e ka pat ai popull, e ka arrit në atë sukses. Dhe ne nga jashtë jemi mundu që të marim ndë një shembul, ndë një master, diçka, që të shofëm se si i popull është zhvillu dhe çka ka bënë në jetën e përditshme persona ose profesionet të ndryshëm për zhvillimin e ti dhe që të mbrinë atë nivel. Dhe ne kur jemi këthin nga studimet, jo vetëm unë, po të gjithë shokët e mi, janë mundu që të njëjtën ritëm, të njëjtën temë, të njëjtën aktivitet, të çdo gjë atë cilën e kanë bënë atje, janë mundu edhe në vendet e tjera që ti bëjmë. Pra, edhe unë në të njëjtën formë e kam pasë profesionistët e profesionit tem, profesorët e mi, faktikisht, në bëshin edhe mbrëmje të ndryshme, në bëshin aktivitetet të ndryshme, që ne vazhdojmë edhe sot e kësaj dite të aplikojmë në vendet tona, qëllimi kryesor është produktivitetit, të jesë një ardhme, të jesë një generat pak më ndryshe. Dhe kjo është arsia pse unë e lifestyle-in e kam pak më ndryshe nga vendi, po ajo kryesori është se komplekset i kemi mbyt prej në Stambol, kurse prej atje kemi ardhë me tre shokë, unë, Vullneti dhe Guximi, e thamë kushtimisht, pra kam Vullnet dhe kam Guxim, dhe jemi tre vetë të cilët ne operojmë ku do të jesë, cila fushë të jesë, ne në ato... Unë ma të mënirat e mire, me ja mundohem që të jesë ma produktiv, ma i veçant, ma atraktiv kështu më ra. Pra, te si arsime, që edhe kjo arsime është shumë rëndësishme, edhe shumë mirë që e bëne, sepse nuk e ceke edhe arsimin, pas taj Vullnetin, Guximin që i ki kështu brenda. Edhe besa po i presin shumë mirë edhe gjeneratat e reja në veçantie edhe fëmijët, po ju duket shumë atraktive, sepse ne po jetojmë në një botë të tilë, në një kohë të tilë, ku nuk mund është dështë tamë ju qasë rinisë, si kurse si janë qasur vite më parë, si kurse si janë qasur shekullin e kalumë, sepse ka ndryshur shumë edhe mënyra të bërit një punë, edhe mënyra të jetuarit dhe gjithë shka tjetër. Teknologjia ka përshpejtu këgja shumë zhvillimin e edhe të jetës onë. Kështu dhe të tregoj, të Facebook i em, ati taj wall, qka është taj slogani që e shkrujim, une e kam që shkrujtëm, dikush ka thonë, ne nuk plakemi, nuk i lam lojrat se plakemi, po plakemi se i lam lojrat, edhe unë nuk du të plakem, asë njëherë, stilin e atë fëmiris që e kam bërë, du të vazhdojende. Shqip, kështu është puna Gonja. Herën e fundit, dje ose për dje, u bën viral një video e jemja në internet edhe arsia pse jam para jush këtu është ajo video, po unë t'ja sqaroj edhe juve edhe publikut, kush do t'a kuptoj normal. Puna është kështu, unë operoj si koç imam në një fshat i cili ka gjemat potencial 60 persona. Dhe nga të 60 persona, 10 ose 5, 7, 8, 10 arumbullaksim janë pleqë. Dhe 30 janë të rrijë, ndërmoshën 30 vjeqare, dhe 20 janë fëmijë. E tash, edhe unë kom tjetë për shemull mos zbuloj kur gjabë, se t'lo dhe mund zbuloj një taktikë. Ta
vazhdoj edhe unë, si e kanë vazhdo hoxhalaret ma përpara ta, i fshat ose të vendet tjera, një mënirë klasike. Por puna është se, kur kam fillu unë e para 5 viteve në këtë gjami, veçanërisht fëmi nuk ka pat asnjë, zero, java e parë, java e ditë, java e tretë, dhe fillimi javës 4, unë e kam gjithë me zero fëmi, dhe kjo më duket mu absurde. Andaj, gjesti që unë e kam banë në gjami, në atë video, me dur ose me kam, pa marë parasish, unë mund të alëshoj edhe Beethoveni, se ajo për mu është artë, për dikon tjetër është e kundër, ta për mu është artë. Ta është puna kështu. Për mu, nëse një ajt gjest nuk banë në gjami, për mu, për dikani, të me thonë, për mu, nuk bën një gjami pa aktivitet. Dhe gjamia jonë është full me aktivitet, është full me shpirt, sepse rrimia ja apin shpirtin gjamis, ose ndë një institucioni tjetëra, mundet shkollat të paramendohet pa, pa rrimi, ose pa aktivitet. E dini videot si lundrojnë në internet, është ajo mësusja të dera, edhe si cilit fmi, po ja jep dorën ndryshe ndryshe, e përshëndet, një me dorë, një me shpull, një me shpatull, pra ajo është mënirë produktive, se si në zansi vjenë, ma me motiv në gjami, edhe ose në shko. Edhe unë tash ato fmi të ri, ato djem të ri, unë nuk mundit një binë ndryshe në gjami, përveç se me forma dhe metoda të reja mrenda limiteve, normal. Ta është për para, kanë thonë se mos luj me topë se është krije e pengamberi, diçka të atil, ka se dhja tjenë Kosofa e kini përdor. Po pikërisht unë me qatë topi pruna tre dhe të ri me gjami. Kur ishëm me një piknik me ata të ri, me ata nëzënsi, fatikisht me fmit e vezhli, kishe një karaoke, edhe u dhanë mikrofonin këtire, cilën ka ndo të akonomi, krejt Don Johnin, thanë. Për nuk mund të paramendohet tash një rimi pa Don Johnin. Më pëlqen ose së më pëlqen mu? Don John, Tajna, MC Kresha, që ka jonë kreta të meren. Se kështu rritet, kështu bota, po jo ofron atyre. Edhe ne, si hoxhallarës e si arsimtarë, nëse edhe ne nuk e kapim ritmin, do të ngelim mas, me të vërtet do të ngelim mas. Edhe tash, nga këtë kryu punë që une e kam ba, ne bëjmë gara gonxha në gjami, se cili në zanës ose cila në zanëse do të bëje komplet Ramazanin e të ravi. Dhe ne kemi në fund Ramazanit një shampion, e cila 30 ditë ka orth me rend, nuk e kalan asë një natë. Pra, unë faktikisht nuk jam i pari në këtë lemejin, se ne kemi një figur në të tofë, ndoshta e keni pa edhe ju në internet, është në TikTok edhe dikun tjetër, është pensioner, është hoqë në moshën 70 vjeqare, e ka emrin Ramadan, Ramadani, edhe dersin, e dini si e tregonaj, e tregon kret me rima, thëtë në pyti njani, si e ki emrin Ramadan, ti, tha i thash Ramadan, tha pëse ti Ramadan nuk bon aeroplan, po e bon një jo musliman gjerman, tha e piti shokin tem, ti si e ke emrin Sefer, e pse ti Sefer nuk bon helikopter dhe frigider, po e bon një Jennifer, e kupton? Pra, e tregon një rast tjetër, merima njëtët, u martu një shoki jon, edhe po kënoj kjaj, hajde ndarësëm me tupana, ti cakrojmë gotat me raki për qiftin e ri. Edhe thot, a e dini si u përfundoha ju darësa? U përfundoha, tha, ertha i prënari i darësmës baba, tha, nalë një darësmën për një moment, po bërtitke, se nusja, nalë një darësmën pak, se nusja u largu me dulak, vjerës infrak, buri sa nuk umbit për pak, dikush e hongër bukën, dikujt luga i met në qanak. Pra, për të tjenë sa më produktiv edhe sa më atraktiv, hoxhallarët, arsimtarët, gjithmonë aplikojnë në format të ndryshme. Pra, për shembull, se na duhet edhe pak energji pozitive, apo jo, me përqu gjithandej. Padyshim. Sepse kemi nevojë. Ne, me të vërtet, njerëzit nuk mund të kuptojnë, në gjamin tonë, në nodhën rast, që ne e lanë dersin dhe vazhdojmë bëjmë muhabet. E lanë dersin, me të vërtet, se jemi pak, jemi kretë ri, jemi kretë shohë, dhe elam dersin, elam dështë e vënëjme dhe namazin një 5 minuta, sepse qëllimi i namazit është të në bashkojë në evë. E qka folja, qka folja, më një ditë. Dhe të tërë, qëfar rëndësi e ka, jo që e falim në. Qka folja, kur e leni dersin, qka folja? Qëllat janë tema që i bëzëdoni me shokë? Qka ju tërhek vëmandje ma shokë? Temë nëmër një e kemi martesa.
Kem numër 1 e kemi martesë. Po e martu Hoxha, e martu ajo. A e martu ajo? Po, unë i kam edhe dy vajza. Qofshin me jetë gjatë dhe jetë lumtur. Arsim, po më intereson me ditë se tash që kam fillu fëmijët me arë më shumë edhe në gjami, po flasin për lagjën tënë të gjamin ku ju punane. Qysh po ndjen prendrit? Sa po e vlerësojnë që ndërshëta një farë forme, vetë ata s'kan mujt me i simulu fëmijët e tyre me shku në gjami, por që ka dojnë Hoxha dhe i ka bindë. Kështu, një herë, pejgamberi jonë i dashur, që ndronë me di fëmijë në prehrin e ti, edhe po ja u përkëdhel balin, edhe po ju merë erë të gjikësi këto. Ashtu e ka pat formën e të dashurit fëmijëve Muhammedi a.s. Dhe vjen një popull, vjen një person nga një fis i largët, edhe i thot, o Muhammed, ju, apo i pusni fëmijëta? Edhe çuditë, si ideologjia jonë e para disa viteve. Kjo për fatë kje që dikun vazhdojnë edhe sot të shqiptarët. Dhe Muhamedi a.s. thët, pse? Thët, ne nuk i puthim pasha Zotë. Edhe a i thët, po qka të bëj une se juve ja u ka marë Allahu më shirën nga zemra. Mu nuk ma ka marë dhënë. Une ndje jom në kulmin e aktivitetit edhe do të vazhdoj. Tash, kur këm shku në atë gjamin, fillim, të tregova se nuk ka pat fëmi. Edhe thash, ku janë fëmi? Thamë, të shkolla, edhe unë e mora hazelnut, politanka, edhe binte edhe pak shi e kujtoj shumë mirë si sot, nuk kisha qadrë me veti, të shkolla, vrapova. Edhe i binda di vajzat e klasës 4 ose klasës 5. Erdhe në gjami, javën tjetër edhe për një vit a dy, krejt komplet fshati, vjen në gjami. Prindët, bëjbe vallahi, pasha Allahum, para dinetve, atë dit që u lansu videoja në internet, ka ardhë një prej prinderve dhe është policë. Vetëm sa nuk ka fillu të qaje, të lutem më të rego një formë si të dal haku. E ke bindë të di fëmitemi, mu, gruen, nanën edhe babën të vim në gjami, të shofëm djalin tonë se si do të bojën një program në gjami për natën e kadrit. Me të vërtet, në shikim të parë fshati duket që meren me bujtësi, që në termat e qitetit ne do t'i thyshin primitiva, po unë që ditem si mundet aj popull, prindet e këtive familjeve, të jesën shumë me vullnet, t'i lanë fëmijët e tyre t'i stimulojnë, që kiki Hoxha, që bon ashtu gjeste, dhe ne kemi njërës me fakultetet dhe me shkollë që, o, në gjamejt shka ka ba, unë i binda fëmijët vindë, nëse ju keni një mëdojt tjetër, pujro, hajdi, do të ma lehtësoj një ponën edhe mu. Po masi e këmba atë video, ka e në ardhë në gjami, dy vetura me djemë tri të moshës 20-25 vjeqare, që asë nuk e njësha, veç ka e në ardhë ka e thonë, kemi qef me të ngu. Shumë mirë, dhe sa të ka gëzu këtë fakt? Sa të ka gëzu këtë fakt, Arsim? Gonxha, une e ndesët e kësaj dite video, ne kam fshi për në internet, se u pa poje ma dhe i lëndon familjarët e mi. Nëse nuk këmë thirëshin mu, se une mund t'i argumentoj shumë, po i në thirëshin familjarët e mi edhe i lëndun shumë sa që unë u detirova ta hek video, pra, dikush tët e ka bo për like ose për diçka. Të kësha bo për ato, do t'a lisha video në ndekësot e kësaj dite, do t'këshemri dikun i mbind 20 milion shikime, jam shumë i bindet për ato. Por ama, une e Hoxha sepse dami asa ju ba ma i matë se do bia, dhe ndesot e kësaj dite e shikoj video në kom vetë në telefon edhe nuk e kuptoj qka ka të keqë ati. Qka ka pas në atë video? Qka ki paracit të ju tregojnë pak edhe shikuzve tjerë se në bukur është are? Di që ka qenë e ilustruar me një pak të Tupac? Di trende që janë në bot, di trende që janë në bot, unë i kumë shti në një. Trendi i parë, do me thonë 4 sekundat e para, videoja ka qenë 9 sekunda, 4 sekundat e videos të para, janë se si përshëndetën zezakët Amerikanë, muslimon në Amerikë, edhe ata, edhe si e ka një zezakët atë stilit, me pantole pak ma të ullëta, me fanele pak ma gjatë edhe me durë duke bakë shku, thëtë, assalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa brigado, ramadan kerim, edhe ja kthenaj shoki vetë, unë atë ktheme nuk e lashtë, me thonë, këtë e bana unë, edhe pasaj të kjo trend në TikTok, në komplet botër, edhe video, pjesa dit e videos, është ku unë me fëmijët rime një formë kështu, edhe në qesën si rekë prej lartë një foto, edhe ajo është me kangën e Tupac
duket, në mos ta boksha, është trend që masi e bëna unë, ma pak dhe xhamia e kam bënë të to. Unë e fshina, ama tash xhamia tjera po e bëjmë të njëjtën. Ta kam vënë kurinë. Ajo është formë se si do të vinë, me nëse se preja se njerëzit të vinë, të bëjmë ndo një stil të ati. Mirë, po e ke thyrë ndoshta disa tabu, disa paragjykime, tash do të jetë shumë më lehtë edhe për xhamit edhe për hoxhëllar të tjerë, që me praktiku gjithsesi fen, me praktiku profesionin, por duke u ambientu edhe me situatat në mënyrë që me bu ma atraktive për gjeneratat e reja. Por po du të ndalim pak edhe të ngjitja në male, të hiking. Sa e preferoni këtë pjesë? Gonxha, jam profesional në atë pjesë, dhe më thonë, jam edhe i licencuar në cirkuit bjeshkatare, ka disa vite që une e bëj ata, dhe e du si sport, por nga ajo e cila unë kam pa në për bjeshkët e malit sharë dhe qanërisht, dhe jam mundu pikërisht e njëta temrë të lotë, e njëta të persona të ri, jam mundu me inkuraju edhe me inzit edhe ata që të dalin në malë, sepse me të vërtet në pikpamjet parë, kur thujmë malë, vjen një primitivizëm, kurse një dit shifësha në zanës edhe njërës si i gjuin ato lomet në bërloket në përrug, edhe thash me të vërtet kemi nevoj për malë. Pse? Sepse ne kur dalim atje, se cilja është përgjegjes për atë bërlokun e vetë, se cilja është përgjegjes që kur vim prej malit, kush do të boje ma shumë mbeturina, e kemi edhe një sport atil, mrenda sportit të hajki. Thash, unë jam profesional në atë pjesë, jam edhe në YouTube, lancoj video, edhe pse kohën e fundit i kom dalë, se nuk kom shumë kohë më marrë më ata, po jam pjesë e një grupi që quhet TTX në Tetov, ka afër 76 vjetë përvojë në alpinizëm, në bjeshkatari. Kemi shok shumë, sportin a bashkon, unë nuk kom po gjithmon apel njerëzve të rive, veçanërish gjinis femrore, ata kanë marrë një hof të madhë, si në Kosovë, si në Makedoni. Çdo sport është kulturë, është disiplinë. I marrë edhe gruan time, që është embullonë me shami, i marrë edhe vajzat e meja, Hafsa është 6 vjetë dhe Fatimja është 3 vjetë, i marrë edhe ato, bile një vjetë, atë të voglën e kombajt 10 km në shpinë, pra është një sport që në relakson, është një sport që 6 ditë njavët ja kushtojmë botës, një ditë paktët ja kushtojmë vetës, kjo është për afërsisht. Sa po ka dhe të interesuar nga Tetova, nga vendet për rreth të vinë, të vizitojnë malët, me qenë se ju e një edhe guidë, nështëta dhe ju bjën të takoni me qytetarët atje? Jashtëzakonisht. Shif, gjdo të të varë, tani, thash, unë i kom thi shumë tabu, edhe tabu të malit, video dhe fotot, mali kom thi, kur kam dalë sefte para 3 vjetve me video, njerëzit të abeti përshkon malë palidhje, sibe, këtë ja budalje, edhe pastaj, tash, gjithë duke bënë video, gjithë duke bënë foto, edhe gjithë duke interesu, tash po dalin edhe me nana, edhe me baba, edhe me gra, edhe me fmi, duke dalin një ditë të djele të dalin në përmaj, kurse të huaj kemi jashtëzakonisht shumë, kemi jashtë shumë sa që nuk dim ku t'i akomoditojmë, sa që une marrë edhe në shpiteme, i lame flet, dikundi që ati në lame, ose nëse ka poshtë në një dhamë, i marrë edhe fmin të une, 3.000 deri në 30.000 të huaj kom rënda vitit, në përbjeshkët e Malit Sharë, Malit Sharë vetëm në kaona e Tetovës. Kjo është një rezultat, në të nëmë. Shumir. Dhe keni plane dhe ma tutje të vazhdojnit që ndroni pikreshtë në promovimin e maleve të shuarit? Pa tjetër. Unë kam tjef me ba zona kampi, sepse zona e kampit është mënyra ma e mirë për afrimin dhe kreativitetin dhe edukimin e moshave të reja. Ndash në shkollën fillore, ndash në shkollën e mesme. Sepse në kamp, e kuptoni, kur të thamë zonë kampi, bujtina, me thonë me tenda, me qatra, me shatora, ati ka është ajo vendi i zjarit, po është vendi që njëri ju të janë gjallën atë mënirën e survivor skill, duhet ati nuk e ka nanën, nuk e ka babën që t'ja reguloj e shtratin ose diçkat atil, mësojmë për sport, për arsujen se edhe vetë feja jonë islamet që une prezentoj sot na inkurajon për sport,
vet islami në mëson neve që të bëjmë sport, edhe zona e kampit është mënyra më e mirë për t'i eduku fëmijët, për t'i eduku të rinjt, bile ka edhe shoqata të ndryshme që më thuaj vetëm bane se ne do të vim të bëjmë shkolla verore të ato kampet, po inshallah të shofëm gjallon kohës, duhen edhe pak fonde normal për ato, një është një gjallë pak më e madhe, kjo është plani për t'arën. Cilat janë disa prej planeve dhe çfarë do doni të ndryshoni edhe në komunitetin, në shoqërinë tuaj atje? Sepse keni bove se shumë ndryshime. Unë du të luftoj mentalitetin, letë plasin. Tash, kur të kaloj për rrugë, ata njerës të cilët edhe sot e kësaj ditë e thujnë, mos të më thujnë, mos selam aleikum, unë jam shqiptar, unë kom gjithë për të më shofim rrugë, ma bëjnë, assalam aleikum. Edhe ajo do më gëzonë të mu, pra unë du të luftoj mentalitetin, deri në atë moment, ku unë do të kjesë fuqi, kjo është një plan edhe kam nevoj për përkrahje në këtë aspekt normal, po, të shofë. E ki rininë për rrasë, gjdo herë franteja, kështu që të pak të në leti edukojmë rininë në mënyrën më të drejtë, më të mirë të mundshme. Për ndryshë, sot është dhe dita e fundit e muaj shajnë të Ramazanit, qështë ka qenë, qështë ka shku këj muaj për juve? Shumë aktivë. E vetë një është me të vërdet në burje e them se gjamija e fshatit tonë është ma aktive në muajnë e Ramazanit, edhe nuk ka gjami kje punon me fëmijet gjatë muajt e Ramazanit ma shumë se na, te kret ilan fëmijet se kanë obligimet të veta, jo misafir, jo andekne, kurse unë fokusohem ma shumë kje të lodhem në muajnë e Ramazanit. Pas taj mujt tjera është rutinë e njëjtë, por mujnë e Ramazanit unë du të lodhe ma shumë, sepse se vapi është me të vërdet ma i madhë, sepse vetë Allahu Gjeleshanu në thëtë, ju që do që të bëjni gjatë muajt e Ramazanit, më thonë bashkë përfshinë dhe agjerimin dhe aktivitetet në të, aja është për mua dhe unë e disi e shpërblej, e unë du të marrë nga i thesari pa fundë, du të marrë sa ma shumë gjatë muajt e Ramazanit edhe lodhem me të vërtet, po mburem për ato që e boj, edhe kjo është për afërsisht përgjithsi gjatë muajt e Ramazanit, vetëm lodhë. Mirë, po uroj që keni me kalu mirë nesër dhe gjatë ditëve viju se sa kemi bajram, nuk po bëjnë njerë bajram se alo, zyrtarësh nuk kemi, kështu që uroj të kalu nesë sa më mirë nesër dhe ditët në vjem, ju uroj shumë suksese në punë tuaja që ju keni sistemim, dhe me të vërtit ka qenë shumë krajësi që kemi bashkë bisedu. Faleminderit shumë, Gonxha, për hapsirën që ja dhatë mënyrave të zhvilluara ose të update, si i thujmë ne, të afirmimit të rinjeve, por inshallah unë shpresoj se unë jam i pari ndoshta që kom dalë në këtë formë, por nuk do të jesë i fundit, po asë nuk do të jesë e gjesti jam i fundit, për arsien se nuk e shuf lartë edhe një prej reperave të anë, se unë nuk dit, kisha dit edhe do të kisha repuvat, po e be, kisha shkullet e miriton për një kishi, e kisha shkyr, e do kisha thonë të gjithë atireve, atire që folin kjeq, normal para gjikojnë, kisha dashtë të thonë, po të shatë din ti, shatë din ti, kisha dashtë me i thonë si Klevio, po. Na e dim që në mesin e vendeve Shqip folëse, reperët matë mirë i kemi në Kosovë, i kemi në Prishtinë, kështu që ta bojnë ftesën, më armi kalu disa ditë në kryet qëtetë, mu të aku me reperët tonë, të imsojnë ata disa rima dhe ma mërmendja që mas ne kime hi kogja mirë në rol të reperit. Kisha prit një përkrahje prej reperave të bëjnë një forë për inkurajimin e tripi, pasi që jemi për Ramazan edhe për Bajram. Po si do që tjesë, faleminderit shumë, Gonxha, ju presim të tovë, nështë e gjamija, është fshati që jam une, është më mikpritës që ju mund të gjeni ndo njëherë, dhe është një nëlartësimi detare për 1300 metrave, është fshati më i lartë në komplet ishë Jugoslavinë që banohet e ndë, dhe është fshati bukur, po e kemi edhe malin sharë, ju kisha thirë për në një fundjavë, apo në një ekskurzion, do të kalojni shumë mirë, që ka të ju them tjetër, assalamu alaikum.
Nuk di me ta këthy, kështu që... Po të përshëndes shumë. Vetëm grejt durët edhe bonja, ualejkum selam. Ualejkum selam. A e thash, okej. Faleminderit shumë, bonja. Faleminderit shumë, Arsem. Ju përshëndes gjithë dhe. Uroj të takojmë në Tetov dhe sigurisht që do të kujdesin do shta dhe kolegët e mi të vinë dhe që vizitojnë edhe nga afër. Shumë, shumë faleminderit dhe një ditë të mbarë. Pa tjetër, konqë. Tung, tung.